Hashtag thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Yun Zhe Zhou është një instruktore punësimi e cila ndihmon njerëzit që janë të lodhur me punën që kanë dhe ka nevojë për një ndryshim. Ajo u thot njerëzve të përpiqen të lidhen me diçka që i emocionon dhe i gjallëron. Në një intervist ajo u shpreh: nëse po jepni 1000% në vendin e punës ku jeni aktualisht dhe prap ndiheni sikur diçka mungon, atëherë kjo është një shenjë mirë se ndoshta nuk po e jepni në drejtimin e duhur. Por nuk është gjithmonë e lehtë të gjesh drejtimin e duhur. Kjo është arsyeja që një ide e kohëve të lashta po bëhet përsëri një ide e pëlqyeshme, dhe ai është viti sabatik. Kjo kohë e shpenzuar larg vendit të punës mund të sjellë ide, energji dhe një drejtim të ri. Programi ynë për sot do të flas pikërisht rreth kësaj ideje. Kjo ide e vitit sabatik filloi me ligjin hebre të quajtur Shabat. Hebrejn tradicionalisht besojnë se Perëndia e krijoi botën në 6 ditë dhe ditën e 7 Perëndia pushoi. Ata besojnë se Perëndia i krijoi njerëzit të punojnë 6 ditë dhe të pushojnë 1 ditë. E megjithatë, vitet sabatik nuk janë më thjesht një ide fetare. Ekspert nga mbar bota bien dakord se pushimi ose shkëputja nga puna u bën mirë të gjithë njerëzve. Por viti sabatik nuk është njësoj si të shkosh me pushime. Pushimet janë një kohë shkëputje nga puna me qëllimin për të pushuar, për të udhëtuar apo për të kaluar kohë me personat që duam. Ndërsa viti sabatik është ndryshe. Tradicionalisht, viti sabatik ka qenë një vit shkëputje nga puna me qëllimin për të udhëtuar ose studiuar. Ky vit mund të jetë ose jo i paguar nga punëdhënësi. Kompania Remote Year i ndihmon njerëzit të udhëtojnë nëpër botë, ndërkohë që ende punojnë nga interneti. Në faqin e tyre ata flasin pikërisht për vitin sabatik. Ja se si e shpjegojnë ata. Viti sabatik nuk përkufizohet nga mungesa e punës, por përkufizohet nga prania e punës. Njerëzit që e marrin këtë vit shkëputje sot nuk marrin kohë nga puna për të pushuar. Përkundrazi, ata po ndjekin një tjetër lloj pune personale ose profesionale, pra po e përdorin këtë kohë për të ndjekur ëndrat e tyre. Ata mund të punojnë për të krijuar diçka që e kanë ndërruar prej kohësh, ose po e përdorin këtë kohë për të punuar me një projekt për të cilin nuk kanë pasur mundësi të punojnë prej vitesh. Vendi më i zakonshëm ku njerëzit marrin këtë vit sabatik është në universitet. Zakonisht pedagogët marrin një vit sabatik çdo 7 vite punë. Kështu që gjatë këtij viti, pedagogët as nuk japin mësim, as nuk takohen me pedagogët e tjerë. Por kjo nuk do thotë që rrin kotë. Shumë prej tyre udhtojnë në një vend tjetër, disa shkruajnë libra, disa mbarojnë një projekt kërkimor. Shumë prej pedagogëve kthehen në punë me energji dhe ide të reja. Viti sabatik i shërben universitetit, studentëve dhe pedagogut. Vitet e fundit janë të shumta bizneset që kanë vënë re se ideja që njerëzit të punojnë sa më shumë nuk ka funksionuar aq mirë. Kështu këto kompani filluan të ofrojnë punonjësve të tyre një vit sabatik. Dy prej bizneseve më të mëdha që i ofrojnë këtë opsion janë McDonald's dhe Nike. Gjithashtu janë edhe disa banka dhe firma ligjore dhe kontabiliteti që e ofrojnë këtë gjë. Disa kompani u kërkojnë personave që marrin këtë vit sabatik që të bëjnë punë vullnetare ose të kryejnë studime universitare ose pasuniversitare. Ndërsa kompanitë e tjera nuk vendosin ndonjë kusht se çfarë duhet të bëjë personi. Është kollaj për të kuptuar se si mund të ndihmojë personi një shkëputje nga puna. Por a do ta ndihmoj kjo shkëputje kompanin? Si mund ta bëj dikë puna e shkurtuar një punonjës më të mirë? David Burgess, një pedagog në Universitetin Oral Roberts, është gjithashtu një folës në konferenca të ndryshme rreth udhëheqjes. Ai gjithashtu ka shkruar dhe për vitin sabatik në një revistë biznesi të Harvardit. Ndër të tjera, ai thotë: nga hulumtimet e bëra u zbulua se njerëzit që merrnin këtë vit shkëputje përjetonin më pak stres dhe kishin rritje të mirëqenies në përgjithësi. Këto ndryshime pozitive shpeshherë qëndronin edhe shumë kohë pasi ktheheshin në punë. Punonjësit përfitojnë nga koha e kaluar larg vendit të punës, mirëpo edhe kompania përfiton gjithashtu. Shumica e njerëzve thanë se koha e shkëputjes u dha atyre hapësirën për të pasur ide për projekte të reja.
por gjithsesi, këto programe për të shkëputur nga puna nuk u ofrohen ende shumicës së njerëzve. A do të thotë kjo se ato janë vetëm për disa njerëz që japin mësim në fakultet, apo që punojnë për një kompani që i ofron ato? Si mund të marrë një vit sabatik një femër, apo një ndërtues, apo një shkrimtar? Shumica e njerëzve në botë punon në vende ku ata paguhen vetëm nëse punojnë. Nëse nuk shkojnë në punë, mund të rrezikojnë vendin e punës, por ndërkohë që kompanit në mbarbotën po fillojnë të shohin përfitimet e ofrimit të një viti sabatik, shumë prej tyre po fillojnë të ofrojnë këtë opsion. Hoteli Hilton u ofron shkëputje nga puna punojnësve nga Sri Lanka dhe Singapori. Kafeneja Starbucks u ofron disa punojnësve nga Kina deri një vit shkëputje. Edhe në Indi ka një interes të shtuar tek kjo shkëputje nga puna. Njerëzit po gjejnë mënyra që të punojnë më pak, të udhtojnë dhe të përjetojnë jetën. Mario Di Suoza punon në marketing dhe ai donte të shkëputej nga puna, por kompania e tij nuk e ofronte këtë opsion. Kështu ai vendosi ta krijonte vetë këtë shkëputje. Ja se si u shpreh ai. Mu desh ta planifikoja këtë shkëputje. Unë nuk paguam gjatë kësaj kohe. Kështu që më është dashur të mendoja pak pjesën e shpenzimeve. Kam hequr dorë nga bërja e disa gjërave, siç është të ngrënit jashtë, të shkuarit në kinema apo porositja e ushqimit, por ka qenë shumë mirë. Ishte e mahnitshme se sa shumë para shpenzoja me këto gjëra. E kuptova këtë vetëm kur e detyrova veten time ta bëja këtë gjë. Por si i bëhet me njerëzit që nuk e kanë mundësinë të shkëputen nga puna? Të gjithë kanë nevojë të pushojnë nga puna e tyre. Ekzistojnë disa mënyra për njerëzit që ta bëjnë pushimin pjesë të jetës së tyre. Ideja e parë është që të marrim një ditë pushim nga puna çdo javë. Atë ditë pushoni, kaloni kohë me familjen ose mblidhuni me komunitetin tuaj të besimit. Gjëja e dytë është që të merrni një ditë çdo muaj për të shkëputur nga gjithçka. Lëreni telefonin në shtëpi dhe dilni jashtë. Ecni nëpër natyrë. Uluni dhe mos bëni asgjë. Ngadalsojeni ritmin dhe mendoni për jetën tuaj. Ndoshta jeta që bëni nuk ua lejon të bëni ndonjë prej këtyre gjërave. Ndoshta një gjë e fundit mund të jetë akoma e mundur për t'u bërë. Shkëputuni për një orë çdo ditë. Ndoshta një orë në ditë mund të mos duket e mundur, por filloni me 10 minuta, derisa të arrini ta bëni një orë. Duke marrë këtë kohë për vete, do të jeni më të frutshëm, por gjithashtu do të keni edhe një jetë më të lumtur. Nëse do ta kishit mundësinë ta merrnit një vit sabatik, çfarë do të bënit? A e keni marrë ndonjëherë një vit të tillë? A ju ndihmoi? Na shkruani dhe na tregoni më shumë. #thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje. Thurje në Radio 7. Në Radio 7.